nga mbrëmja e ditshme kur firmosëm për koalicionin Bashkëfitojmë, ta bëja me ju. Sepse unë kam patur e kam shumë besim te të gjithë ju për gatishmërinë që keni treguar gjatë së kohë për të kandiduar, për të udhëhequr transformimin e Tiranës në atë kryeqytet që meritojnë të gjithë qytetarët e ndershëm e të rregullt të Tiranës që të jetojnë, po njëkohësisht edhe në atë kryeqytet që meritojnë të gjithë shqiptarët, edhe ata që nuk jetojnë në Tiranë, sepse Tirana u takon të gjithëve, që të shërbehen në mënyrë më të mirë gjithmonë kur vinë këtu në kryeqytetin tonë. Nuk është diçka e re koalicionin me Partinë Demokratike, për arsye sepse ky është koalicion i firmosur prej disa muajsh. Është një koalicion shumë solid edhe afatgjatë, që nuk ka të bëjë thjesht me çështjen e zgjedhjeve vendore dhe me çrrënjosjen e monizmit nga pushteti vendor në 14 maj, por në radhë parë ka të bëjë me transformimin e këshillave bashkiake në parlamente të vërteta vendore, ku jo vetëm flitet për qytetarët, po edhe ku do të flasin vetë qytetarët nga tribuna e këshillit bashkisë të Tiranës, të Durrësit, edhe kudo, për problemet që ata ndeshin, për padrejtësitë që kanë patur apo me të cilat mund të ballafaqohen në të ardhmen, dhe ku do të jepet zgjidhje gjithmonë shqetësimeve të tyre dhe jo klientelës së kryebashkiakëve dhe të qeverisë në largim. Gati një treta e bashkisë Bulqizës u arrestua mbrëmë apo jo. Por mos harroni që një treta e kryetarëve të palishëm të zgjedhjeve monistë lokale nuk janë në detyrat ku u emëruan palishmërisht 4 vjet më parë. Sa prej tyre janë që kanë përfunduar jo vetëm para drejtësisë, po edhe në kërkim, edhe me nga 3-4 emra, edhe me probleme shumë të mëdha, ku një nga shembujt më skandaloz është Bashkia e Vlorës, që ka ndërruar 4 kryetarë bashkia e Vlorës, edhe nuk po gjen derman, edhe që ka falimentuar. Mendoni edhe të falimentosh Bashkinë e Vlorës, çfarë do thotë? Bashkinë ku ka më shumë biznese se në çdo bashki tjetër të Shqipërisë, në vendodhjen më strategjike, me të gjitha potencialet për zhvillim, për shërbime, pranë aeroportit, pranë Durrësit, pranë Ishmit, pranë Tiranës, pranë gjithçkaje. Mendon tani të falimentosh Bashkinë e Kavajës apo? Si mund të falimentohet Bashkia e Kavajës? A mund të ma shpjegoni dot më e sa bashki të tjera në 4 vjet? Ky ishte produkti i një pushteti 100% monist Rilindas. Pastaj se si kanë përjetuar qytetarët shërbimet e atë për transparencën e për këto, ju ato i dini dhe gjithë. I dini dhe nuk dua të zgjatem. Por më duhet të theksoj se zgjidhja që bëm dje për të mos rrezikuar në çdo rast regjistrimin e kandidatëve tan edhe gjithë opozitës së bashkuar edhe të vërtetë në zgjedhjet e 14 majit, të cilët janë zgjedhur përmes i procesit tërësisht legjitim demokratik ku kanë marrë pjesë me 10-30 mijë qytetarë, na obligoi që të bënim këtë zgjidhje, e cila jam i bindur vetëm se e optimizon rezultatin në tërësi të opozitës bashkuar, edhe sidomos i fuqizon akoma edhe më shumë kandidatët tanë në të gjitha bashkitë e vendit. Dhe në mënyrë të padiskutueshme, fitoria nga Durrësi në Korçë, nga Tropoja në Sarandë,
me në krye Tiranën dhe Elbasanin në zemër të Shqipërisë do të jetë historike. Jo thjesht se përmes fuqisë bashkimit dhe votës së ndëshkimit për gjitha këto pavësi 4 vite, për gjithë korrupsion, për gjithë shpërdorim të taksave të qytetarëve. Por njëkohësisht edhe gjithçka tjetër që vjen pas do të jetë e rëndësishme në mënyrë që ne të hedhim themelet e një pushteti vendor demokratik, legjitim, afatgjat, jo për 4 vitet që vijnë. Të krijojmë modelin se si funksionon pushteti vendor në interesin e qytetarit, me përulësi dhe duke dhënë llogari për çdo qindark taks që paguhet apo për çdo qindark të ardhur që krijon bashkia që t'i kthehet përsëri dhe shumë fish në interes të komunitetit. Bashk fitojmë. Pa tjetër, kjo është shumë e qartë edhe do të fitojmë për qytetarët tonë. Për ata që humbasin sot nga bashkit moniste, nga ky regjim monist. Dje bëm një aktivitet të shkëlqyer që ka patur një impakt i jashtëzakonshëm dhe do të falenderoj Brunën, zonjën Bruna Paskali, sekretaren tonë çështje sociale, profesor Petraq Milon, sekretarin tonë për financa dhe për ekonomi dhe gjithë grupin organizator, përfaqësues të shoqërisë civile, sepse vërtet ishte një aktivitet jashtëzakonshëm për problem më të madh që kemi të gjithë kudo për të mbrojtur dhe për të shpëtuar familjen tonë, familjen shqiptare. Nga gjithë ato kërcënime, të cilat bëjnë që të rinjtë të rejat, mosha më aktive, të ketë lënë vendin, apo të ketë ende një synim të tillë, që unë besoj që do të frenojmë fuqishëm së bashku me mesazhin e ndryshimit historik në 14 maj. Dhe të gjitha idet që u dhanë atje janë të jashtëzakonshme, një pjesë e madhe tyre i takojnë pushtetit vendor dhe do fillojnë të zbatohen që në 15 maj, dhe për këtë garancia më mirë janë edhe të zonjat e vajzat e të gjithë ju që kandidoni këtu për Këshillin Bashkiak Tiranës dhe gjithë ata që kandidojnë kudo në të gjithë vendin, bashkë me kryebashkiakët dhe kryebashkiaket tona të ardhshme. Por njëkohësisht kjo çështje e forcimit të familjes dhe politikave në mbështetje të familjes nuk zgjidhet as me një vit, as me 2-3 vite. Kjo kërkon një politik më afatgjat dhe ne të vendosur në bazë të përvojës hungareze, që është një nga përvojat më të suksesshme, e cila i dha kthesë rënjes drastike demografike të Hungarisë dhe ka filluar një trend aq pozitiv sa parashikohet në disa vite të ketë rezultate spektakolare, aq më tepër që në vendin tonë, për vitalitetin tonë, përmbysja do të jetë shumë herë më e fuqishme. Por do të doja edhe një herë t'i theksoja për të gjithë ata që na dëgjojnë politikat që tashmë ne kemi vendosur dhe cilat thjesht janë baza dhe do të pasurohen me propozime tjera të cilat po vinë vazhdimisht, jo vetëm nga konferenca që zhvilluam dje, por edhe në përmjet komunikimin që kemi patur me rrjetet sociale. Kam patur shumë ide, shumë reagime të tjera përveç atyre që ne tashmë kemi bërë publike pasi kemi studiuar edhe me ekspertët më të mirë të financave dhe të buxhetit. Dhe disa nga politikat tona më konkrete, fiskale, janë që nënat me dy dhe më shumë fëmijë të diferencojnë në taksimin mbi pagën dhe të ardhurat, që të jepet paga e plot të paktën për një vit kalendarik për lejet e lindjes, të mbështeten me kredi deri në 22.000 euro me interesat të subvencionuara nga shteti çiftet e reja. Pra, mos kenë më frikë beqarët e beqarët të një të guzojnë të martohen, të inkurajojmë të ecin në këtë drejtim. Të mbështeten me grante deri në 20.000 euro si përmarrësit e rinj deri në moshën 25 vjeç,
që të kryojnë biznese sociale dhe startupe. Të trefishohet bonusi i bebes. Nisur nga përqindja e lartë që ka konsumi ushqimeve bazë në familjen shqiptare, Partia e Liris, do të bëjt mundur që të kemi rimbursim deri në 5% të vlerës të vëshës të shpenzuar për ushqimet bazë si pas faturave të blerjes. Në veçanti për familjet me fëmijë deri në 3 vjeç, të kryohet shporta e bebes, me ushqimet bazë dhe artikuj të higjienës, për të cilat të bëhet rimbursimi i vlerës së të vëshës deri në 10% sipas faturave të blerjes. Të vendoset sigurimi i detyrueshëm i jetës në ambientet parashkollore, shkollore, rekreative e sportive për fëmijët deri në moshën 18 vjeç. Dhe me të drejtë mora përveç shumë ideve dhe shumë përshëndetjeve dhe pasurimit me sugjerime të tjera, mora dhe një pyetje shumë interesante sot. Po për pensionet, ishte një pensionist në Facebook më shkronte. Po për pensionet thoshte. Ça do të bëhet? Atëherë po i them që me ne jo vetëm do të fitojnë trinjtë e trejat, duke fituar ata do të fitojnë edhe prindërit e tyre, do të fitojnë edhe gjyshrit, edhe gjyshet që të mos jenë të vetmuar, por me ne pasi diskutimi do të fitojnë edhe të gjithë pensionistët anë mban vendit, sepse ju e dini shumë mirë që ka qenë politikë e qëllimshme e rilindjes për të mos i rritur pensionet dhe ekosisht për të mos i rritur pagat. Në mënyrë që të ardhurat t'i kalonte tek pesfishimi i vlerave të investime publike, të rrugve, të kilometrit, e të tjere tjere, me qëllim vjedhjen. Sepse duke edhe në klientelës së saj në pak duar, kishte mundësi që t'i merte këto fonde shumë kolaj e t'i qonde në ato fshoret, andej edhe në vëndet të tjera. Ndërsa, po të këshin marë pensionistë, se cili atë rritjen që i takonte, administratë, atë rritjen që i takonte, se cili do t'i menagjonte vetë ato të ardhura në interesin e nevojave të përdiqme. Prandaj, duhet të them të gjithë pensionistëve të Shqipërisë, ose të kujtoj edhe herë, se në vitet 2005-2013, pensioni në qytet është rritur 3 herë më shumë atëherë se sa në periudhën e rilindësit e Dirama. 3 herë më shumë qytet. Dhe është rritur 6 herë më shumë pensionet në fshat. Pra, flas për ritmin e rritjes, ritmi i rritjes. Në periudhën 2005-2013, pensioni i qytet u rrit 68%. Ndërsa pensioni në fshat u rrit 2.7 herë. Ndërsa në periudhën 2013-2021, pensioni i qytet pësoi rritje vetëm 22% nga 68%, pra 3 herë më pak. Ndërsa në fshat 29% nga gati 200%. Tani, do të thotë dikush, po si ka ndodhur? Po sigurisht që ka ndodhur. Se ja krahason ju si kemi në pensionet tu, edhe si ka në Kosovë. Një shtet modest në kuptimin e historisë, shtet funksionimit prej 15 vitesh. I kanë